Punimet e kryera në Skarpatet e Malit nga një firmë që merret me nxjerrin dhe përpunimin e inerteve solli për të disatën herë bllokimin e rrugës së Arbrit. Të gjithë udhëtarët që lëviznin nga qarku Dibër në drejtim të Tiranës dhe Anasjellas mbetën të bllokuar për më shumë se 3 orë, vetëm pak kilometra larg kryeqytetit, në vendin e quajtur Shkalla e Tujanit. Kanë qenë udhëtarët dhe drejtuesit e mjeteve ata që ngritën shqetësimin, teksa qëndronin të bllokuar për orë të tëra. Sipas raportimeve nga vendi i ngjarjes, të bllokuar kanë mbetur gra e fëmijë, si dhe ambulanca me të sëmurë. Kjo situatë është bërë e vazhdueshme në këtë segment të rrugës së Arbrit, por edhe pse ka krijuar problem për udhëtarët, firma nuk bën asnjë lajmërim paraprak për bllokimin e rrugës, duke i përballur në befasi të gjithë qytetarët që udhëtojnë në drejtim të Tiranës apo në drejtim të qarkut Dibër apo Maqedonisë së Veriut. Në shkallën e Tujanit, si pasojë rënjes së gurëve në rrugë, janë regjistruar disa aksidente, disa prej së cilave edhe me viktima.